Tani ta sjerojmë gjithë këtë punën e modelis, Alma. Aty me sakte ka, sepse unë jam vërtet modele. A i të dashë të thotë model, jo model. Do hapim të gjithë telefonat? O, të ambaj pa të plafë. Numërat e followersave që kemi? Hajde. Trejsi, ai nuk e dinte që do ishe në emision. Sa followersa ka Trejsi? 323.000. K. I ke pa në jërë në ndër t'i kaq? I ke pa në jërë në ndër? Në ndër po. Edi. Eduard. 7400. Rëndësika që kemi real, jo të shtuar. Po, real. Alma? 24.7 me kë gjithmonë. Me lodhje, gjithmonë. 66. 66, bravo qëmë. Unë amator jam 2500. E, po që e këni... Edhe unë me sforzo ke 20 kë, e kupton? Po tjerë jo? Unë të 25. Jam si Alma. Po dëgjo, kjo puna e Instagramit është... Kjo është një investimi me ndonë. Këta vipat real apo jeta real ofron... Vipat e vërtet, do me thënë. I ofron Instagramin apo i ofron realiteti? I ofron leku, sepse klikimet blien edhe followersët. Si blien? Blien. E ke, kaloj edhe e blen. Futi kartën e blen. 10 dolar, 20 dolar, 60 dolar. Për një marrëdhënie më të mirë me Instagramin, mjafton futi 500 dolar edhe shife se sa të kërce... Ti si ke bler? Unë i kam videot me afërsisht 1 milion views, ta? Po, i ke bler? Dhe aj statike follow, unë i kam komente, kështu që këtu dalohet edhe kjo pjesa e blerjes. Jo, unë thash jam amator, nuk e ngas. Jo, ti s'ke faj, po flastesh për pjesën e blerjes. Jo, po përgjigju po dëshëm. Sa aj sa kam komente unë t'i ke like e tha. I ka followers. Po, i ka ndjek sa. Dhe unë, me thënë drejton, kur njetë nuk kam ble followers, a në qësë do kisha ble, do kisha një numër shumë të madhë, si që janë shumë i ta modeleve shqiptare, që po arrin milionin, ndërkoj që t'le për dështruar fakti që gjusë më shqiptarve nuk është se i ka një orisë kush janë këto personaje, po gjithësësi, unë jam e mendimit që Instagrami është një platformë ku shumica e personajeve bëhen më shumë njohër se sa që mund t'jenë showbiz. Instagrami ka një kompakt direkt me njerëzit, pasi gjithë jemi aty non-stop duke klikuar dhe disa personaje që dhe në qosë nuk e ke hasur ndë njerë i hasë në Instagram. Po mirë, mirë, tani të lutëm, të ndajmë një gjë, a me ndoni se i bëni dhe qik magjit zezë atyre ndjekzve ju atje? Normalisht që në Instagram... Ashtë një magjit zezë atje që ndodhë? Është një hutim atje, është një trullosje atje, për shumë. Ndë njëherë ekspozon asete, cilat të shtojnë akoma më shumë klikimet. Po, ja, si që ma ka më shumë një mua sot, për shumë, që si ka pare, dakor? Shumita e vajzave. Se do plazësh për këtë gjë. Shumita e vajzave përdojnë të metodë, nuk po përjashtoj vetën time. Absolutisht. A ke bërë dhe ti këtë gjë tani? Të drejtë. Normalisht që në Instagram jemi ndryshe nga jeta reale, sepse jemi më sportiv në përditshmëri, dhe në Instagram jemi në top formën tonë.